Rreshtet e Dëbërës kanë pushuar, por kanë lënë pas probleme të mëdha. Në bashkinë e Korçës janë të izoluar tërësisht njësitë administrative Vithkuqe e Panarit. Në bashkinë e Kolonjës janë izoluar disa fshatra në Leskovik, si dhe njësitë administrative Shlirim dhe në Vosel. Të izoluara tërësisht nga Dëbura janë dhe njësitë administrative Gor dhe Moglic në bashkinë Malish, ndërsa në ato të Pogradecit janë të izoluara Velçani dhe Dardhasi. Në zonën e Mokrës në Pogradec është pezulluar mësimi në 7 shkolla pasi rrugët janë të bllokuara nga dëbora, ndërsa disa fshatra në gjithë qarkun nuk kanë energji elektrike prej 2 ditësh. Nga informacionet e marra nëpërmjet banorëve, mësohet se në këtë zonë nuk ka asnjë mjet borpastrues për të bërë të mundur hapjen e rrugëve. Zona e Vermoshit në bashkinë Malsisë Madhe në qarkun e Shkodrës është e izoluar prej disa ditësh nga dëbora. Bashkia i ka bërë kërkesë emergjencave civile për dërguar pako me ushqime dhe medikamente mjekësore, pasi në zonë ka 10 të smur, disa prej tyre dhe me COVID, të cilët nuk po marrin shërbimin mjekësor. Gjithashtu, në zonën e Lëpushës dhe Vermoshit, sipas operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike, janë pa energji mbi 150 familje, ndërkohë që pa energji elektrike janë dhe disa fshatra në bashkinë Pukës, Pusharrësit e tjerë. Në këtë zonë, rrugët janë tërësisht bllokuara nga dëbora. Në Dibër janë të izoluara njësitë administrative Lur, Selisht, Luzni, Slov, Tomin, Melan dhe Kalaj Dodës në tre bashki të qarkut. Banorët e Kalas së Dodës akuzojnë qeverinë se i ka braktisur në këtë ditë të acarta. Pa drita u bon rreth një muaj që një natë vinë e tre nesër vinë. As nuk pajtën kush sa i një gjallë a kini vdekë. Kur vajnë funi, për zgjedhje garenin. Po në qarkun e Dibrës janë të blokuara disa akse rrugore, për cilat nuk është marrë asnjë mas për hapjen e tyre nga strukturat e pushtetit lokal dhe qëndror gjatë ditës së mërkurë.